Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju receta të cilat i përgatis për familjen time. Fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja. Në një enë do shtojmë 2 vezë, 250 ml qumësht, një lugë çaj krip. Masën do ta përzijem shumë mirë. Do vazhdojmë me rreth 300 gram miell. Për të qenë më të sigurt për masën që na duhet, miellin mund ta shtoni pak e nga pak, pasi varet edhe sa përthithës është ai. Ndaj për të qenë më të sigurt, mund ta shtoni pak e nga pak. Do ta përziejmë shumë mirë në mënyrë që të mos na krijohen kokriza. Do shtojmë edhe djath, unë kam gjetur djath të shkrirë, por sigurisht që mund të përdorni çfarëdo lloj djathi që ju gjendet ose ju pëlqen më shumë. Do vazhdojmë përzierjen derisa djathi të bëhet një masë e njëtrajtshme bashkë me masën tjetër. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni i ri në kanalin tim, juftoj t'i hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Do shtojmë 100 gram fara mix. Unë kam shtuar fara kungulli, fara lini, lule dielli dhe susami, por sigurisht që ju mund të shtoni farat tuaja të preferuarat ose ato që ju gjenden në shtëpi. Vazhdojmë përzierjen dhe do t'i skuqim në një tigan me vaj të bollshëm. Mos u shqetësoni pasi pas pjekjes nuk përthithin as pak vaj. Pra, përthithin normalisht si petulla të zakonshme. Pas skuqjes mund t'i vendosni në një pjatë me letër kuzhine në mënyrë që të përthithet vaji që marrin sapo i nxjerrim. Do t'i skuqim në zjarr të ngadalt, duke i kthyer me kujdes në të dy anët, her pas here, në mënyrë që pjekja të bëhet sa më mirë dhe të marrin këtë ngjyrën e bukur që po shihni në video. Me fara bëhen vërtet shumë të mira. Nuk dua të harroj pa thënë se është kënaqësi për mua gjithmonë të mësoj se nga cili vend i Shqipërisë apo i botës jeni duke ndjekur recetat e mia. Nëse keni dëshirë, mund ta shkruani atë në koment dhe dua të përfitoj nga rasti për t'ju falendëruar të gjithë për mbështetjen që i jepni dhe për kohën që i kushtoni recetave të mia. Nga komentet që kam marrë, kam parë që më ndjekin nga shumë vende si në Shqipëri, ashtu edhe jashtë saj. Dhe kjo është një kënaqësi e madhe, një mbështetje e madhe për mua, duke më dhënë akoma më shumë motivim për të vazhduar më tej. Pitet janë gati, unë gjithashtu dua t'ju them se këto pite keni mundësi t'i përgatisni edhe me perime të ndryshme, si për shembull me spinaq të prerë holl, me kungulleshk të grirë në rende, me karrota të grira në rende. Unë i përgatis shumë në mënyra nga më të ndryshme dhe sido që të zgjidhni bëhen fantastike. Jam pa maja, pa sodë dhe më të thjeshtat në përgatitje. Ju sugjeroj t'i provoni dhe t'i shijoni. Me padurim pres përshtypjen tuaj në koment. Faleminderit që më ndiqni.